Kreu i Republikanëve i ka bërë thirrje opozitës që të bashkojnë dhe të dalin në zgjedhje me një kandidat të vetëm. Në një takim me strukturat e partisë, Fatmir Mediu theksoi se nëse do të veprojë ndryshe do të ishte në favor të qeverisë. Ne do të mbështesim si Parti Republikane një kandidat vetëm. Pavarësisht nga komozioni në opozitë, ne nuk do të nxjerrim kandidat për të bërë sfidë kandidatit kryesor. Çdo kandidat që do të dilte në krahun e djathtë përveç një kandidati do të ishte kontribut për pushtetin e Edi Ramës dhe këtë situatë katastrofë në Shqipëri. Prandaj do të ketë një kandidat vetëm. Mediu ka paralajmëruar se Republikanët do të dalin me listat e tyre për këshilltar. Këshilltar do të jetë ai që merr më shumë vota. Është provuar në Shkodër dhe vende tjera kur është aplikuar kjo me ndershmëri, ne kemi pasur rezultate më të lartë dhe kemi pasur këshilltar ata që kanë pasur mbështetjen e qytetarëve. Pra le ta bëjmë këtë, ne si Republikan pavarësisht e bëjmë apo se bëjmë subjektet e tjera politike. Sipas krye Republikanit, Shqipëria është në një gjendje shoku social, politik, shoqëror dhe ekonomik. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.